Dhe këta ka pranuar edhe vet Granella ka pranuar që ka pas ndikim, kështu që s'kemi çka. Pak deshta me komentu këtë deklaratën e Ramushit, realisht më dok shumë naive dhe pamatur, edhe veç Ramushit dhe me dhonë që si deklaratët tila, edhe që i qonë ujnë mullit Albin Kurtit. E para, qëfa seriositeti është me pas për 3 vjetë 3 kryeministra? Kjo është hajgare. Në kemi pas bërë një kompë. 3 vjetë 3 kryeministra. Në angi për 1 vjetë të ndrunë 3-4. Ke lidh një herë, pa nga sështë të serios. Nuk është të serios. Edhe e dyta, që është beti mu bo kryeministri i parë me 8%? A vedin, është një vareni këto, jënë do parti pak matë më dhoja, nështë të kishtonë ata tjertë të një fundit, po thonë një pori, a vedin, pak jo serios kjo punë, në zdi përse. Ramushin një dyherë u bo kryeministë, jo i pori, po a i kanë pak, kanë ndohë, ka darë, ka marë mandat të qëllot. Këto parti të kërëtore, se cila pityre, kanë ndohë, dhe këja në filë dhe saj me 7%, kanë ndohë, dhe së përdo këja me saj që e kanë pagu një farfature, mojën më shmen, po po i kanë pagu, kanë ndohë, dhe eshe. Po, masive që fillu me diskutua. Dhe më falë fitë, po, kure ka thonë Ramushi, mandat një vjeqar me nëjë që e ka pas pak me një farë vlaj strategjie, se nëse aje qeverisje kishë marrë një mandat 4 vjeqar, po mandat... E qysh ka dosh këtë po veshkë ministrë të tane me presidentin me shkunzirë, ja? Vitin e parë, ka dhëmë besaj që... Kështu e ka po isa Mustafa Mashim Thoqin, që ku duke... Jo, vele, e kërë në shmoni. Po bësh ministrë, i punë në pak masarios të Ramushi. E unë kërë ministrë, kur të e krysh masarion, e më në presidentin. Pse në pak masarios të Ramushi, më zmonë e gore. A ka ndodhë qështu? Edhe në Itali i kërë... Shqishme, në Itali, edhe Ramush Radini... Ndrohen kreministat, gjë 6 mujtë. Asë Itali, asë është të serios. Kjo është në format që zakonisht përdoret në organizatat ndërkomtari, në organizatat në meratacijene, kështë me ratë, sa tjënë organizatat pure burokratike. Kemi posë në rëve në Jugoslavi, ka posë... Kresia Jugoslavi... Kresidium kolektiv, jënë ndru... Po, e këtë ke posë atë qënë federative, cëla u konë bordi vendi Mars. Qa ashtu? Mandej, kush u konë zëdhënë, sa ty nuk ka që fërkesh. Po, se është të govina funksionit, është të e kërë frejshin. Po, mirë, po, jo, kësha dash më nalë edhe të deklarata për natën, dhe të është një vazhdimësie shumë deklaratave që bojnë në Kosovë për disa